Çfarë pritet të ndodhë sot në gjykatë? Mirëmëngjes, Esmeralda, është një seancë në fakt apo një moment procedural, pasi masa e sigurisë për personat në fjalë është marrë më herët në një seancë me dyer të mbyllura dhe më pas prokuroria e posaçme ekzekutoi pikërisht këto vendime. Ditën e sotme do të paraqiten para gjykatës së posaçme vetëm personat për të cilët është zbatuar masa e sigurisë, duke nisur nga ish nëndrejtori i policisë së Tiranës Erzem Berçani, i cili akuzohet për pastrim parash dhe për e autorit të krimit në këtë dosje të prokurorisë së posaçme. Gjithashtu para gjykatës do të paraqitet edhe Dedan Gjoni, ish shefi i seksionit për krimeve në komisariatin numër 6 në kryeqytet, i cili në dosjen voluminoze të prokurorisë së posaçme rezulton i përfshirë në disa vepra penale, ndërto edhe atë të sigurimit të kushteve dhe mjeteve për vrasje, pasi ka kryer veprime aktive pikërisht për të siguruar informacion mbi dy vëllezër rezident në Britani në madhe, të cilët planifikoheshin që të ekzekutoheshin sapo të vinin në Shqipëri, dhe Dedan Gjoni sipas dosjes voluminoze ka kryer veprime aktive duke marrë të dhëna në sistemin Teams pikërisht për dy vëllezërit Albert dhe Edmond Nela, të skeduar të paktën në dosjen e prokurorisë posaçme, dhe kjo vrasje sipas përgjimeve apo transkriptimeve në aplikacionin Sky ECC do të kryej për motive hakmarrje apo gjakmarrje, sepse në vitin 2013 shtetasit Ismail Zeneli, që i cili është në kërkim, këta shtetas dyshohet se i kanë ekzekutuar vëllain në Britaninë e Madhe dhe ky i fundit ishte i vendosur për të marrë hak. Më pas, ditën e sotme, para gjykatës do dal edhe Besmir Murtati, një nga katër personat e arrestuar, i cili në fakt në dosjen voluminoze të prokurorisë posaçme apo në transkriptimet e aplikacionit Sky ECC rezulton një person me peshë në trafikimin e lëndëve narkotike, kryesisht kokainës, nga Amerika Latine drejt porteve europiane. E po ashtu, ditën e sotme para gjykatës posaçme do të dal edhe Bujar Ajeti, i njohur ndryshe edhe me mbiemrin Gërmizi, një personazh i njohur për autoritetet në veri të vendit, e konkretisht në qytetin e Kuksit, i cili rezulton një lidhje ngushtë në dosjen hedhimore e ish ndrejtorit të policisë Erzen Breçani, por edhe një lidhje ngushtë e të penduarit të drejtësisë Nureddin Dumani, pasi edhe ky i fundit ka dhënë deklarime se ka patur një pikë kontakti në qytetin e Kuksit, ai pikërisht ka qenë Bujar Gërmizi, i cili më pas ka rezultuar se këtë informacion e ka ndarë edhe me Erzen Berçanin, i cili gjithashtu në dosje figuron si një mik i ngushtë i tij, dhe ka rezultuar më pas se një nga telefonat që ka përdorur Nureddin Dumani më pas i është dhënë pikërisht shtetasit Erzen Berçanin. Nga ana tjetër, për oficeren e policisë së Kufirit Jonida Babameto, ndaj të cilës është marrë në mungesë masa e sigurisë detyrim paraqitje, ajo pritet të përfaqësohet nga avokatët e saj, pasi sipas informacioneve nuk ndodhet në territorin shqiptar, është larguar nga Shqipëria për një shërbim para se spak të niste ekzekutimin e masave të sigurisë. Megjithatë, ajo sipas informacioneve do të përfaqësohet nga një imbrojtur nga një avokat i zgjedhur nga ana e saj. Nga ana tjetër, sa i takon shtetasve të tjerë të cilët janë në kërkim për akuza të ndryshme nga trafiku i drogës, sigurimi i kushteve dhe mjeteve për vrasje, por edhe akuza të tjera, janë shtetasit ndjes Ismail Zeneli, Artan Sulejmani, Albert Prenga, Ervin Mata dhe djali i Erzen Berçanit, Eralbi Berçani. Kujtoj këtu Esmeralda që nga zbardhja e dosjes voluminoze rezulton që Ervin Mata, i cili në dosjen rezulton i njohur edhe me pseudonimin Boli, është personi kyç në fakt, i cili rezulton nga transkriptimet e zbardhura së bashku me djalin e Erzen Berçanit, Eralbi Berçani, të cilët organizonin pikërisht trafikime të ndryshme të sasive të konsiderueshme të kokainës, qoftë nga Brazili, qoftë nga Ekuadori, por madje ka edhe tentativa nga Kolumbia në bazë të dosjes hedhimore për të trafikuar këto sasi të mëdha, duke nisur nga 200 kg madje deri në 1 ton në portet kryesore europiane, si ai i Anversës në Belgjik apo edhe në portin e Rotterdamit në Holland. Ditën e sotme, me interes pritet se si do tjetë qëndrimi pikërisht i tyre personave të cilët janë të arestuarit e dytë e një procedimi të nisër më herët në prokurorinë e posaçme, por tashmë i ndarë në fraksioni, pra këtu i referohem operacionit të koduar Metamorfoza, sepse sigurisht që ai operacion
i par pritej që të pasohej nga operacionet e tillë dhe besohet në bazë edhe të materialeve voluminoze që ka administruar SPAC me anë të letër porosive nga autoritetet gjyqësore franceze, pritej të ketë disa operacionet e tjera të kësaj natyre ku të implikuar kanë rezultuar personazhe të njohur të botës së krimit, personazhe të skeduar më herët nga autoritetet, oficer të policisë së shtetit, ish oficer, por edhe zyrtar të tjerë të administratës publike në nivele të ndryshme. E kuptoj. Eni, edhe një pyetje të lutem. Sa i përket zotit Erzen Breçani, i cili është edhe figurë e njohur për të gjithë qytetarët, në fakt edhe për aktivizimin e tij publik. Cili ka qenë roli i tij, për çfarë akuzohet ai nga kjo dosje e SPAC? Nëse më dëgjon? Nuk e di nëse më... Edhe njërë për rolin e Erzen Breçani. Atere, Zoti Breçani ka vetëm dy akuza, zyrtarisht, ndaj të cilave është pranuar dhe kërkesa e SPAC për të vendosur ndaj ti masën e sigurisë arrest me burg. Zoti Breçani akuzohet për pastrim parash, ka të bëj me një episod ku djali ti, Albi Breçani, i ka transferuar një shumë parash babajt e ti, rreth 350.000 euro, nga të cilat këto para, si pas dyshimeve të SPAC, janë të ardhura nga aktiviteti kriminal i trafiku të drogës, dhe këto para që Zoti Breçani i ka marrë nga djali i tij, si pas SPAC, thuhet që janë investuar në një biznes privat të familjes Breçani dhe për këtë episod, si pas prokurisë posaçme, ai duhet të akuzohet për akuzën e pastrimit të parave, për sa kohë që ka qenë në dieni edhe në bazë të komunikimeve të paktën që janë administruar, se djali i tij është i përfshirë në veprimtarinë kriminale të trafikut të drogës. Nga ana tjetër, lidhur me akuzën e dytë atë për krajes së autorit të krimit, në këtë rast kjo akuzë zotit Breçani atribuohet në momentin kur ky i fundit sipas dosjes hetimore të prokurisë posaçme rezulton që ka patur dieni se miku i tij Buj Argemizi ka strehuar një person me problematika apo të kërkuar siç është rasti i Nureddin Dumanit, një person tashmë i njohur dhe i penduar apo bashkëpunëtor i drejtësisë, dëshmitë të cilit kanë zbardhur 10 ngjarje kriminale në Shqipëri gjatë viteve të fundit. Vetëm këto janë akuzat që janë ngritur ndaj zotit Breçanin. Për të qenë korrekt me publikun, opinioni publik, ndaj zotit Breçanin nuk ka një akuzë për trafik drogës, sepse është aluduar edhe më herët që ka patur edhe një akuzë të tillë apo për akuza të tjera. Megjithatë, me interes pritet të jetë edhe qëndrimi i zotit Breçanin në raport me këtë dosje të prokurorisë posaçme, ndërkohë që nga komunikimet që ka patur zoti Breçani, pasi merr në përdorim një telefon Sky ECC, rezulton që ai ka patur dyshime në fakt që në qytetin e Kuksit teksa takonte mikun e tij Bujar Germizi apo i njohur edhe me mbiemrin Ajeti, me të cilën ka patur njohje të hershme për shkak se edhe ky i fundit ka qenë pjesë e strukturave të forcave speciale të policisë së shtetit, kanë shprehur dyshime që ishin nën përgjim apo nën survejim nga autoritetet e policisë, konkretisht nga forcat operacionale. Mirë, ka nisur seanca, kur pritet të nisë, do t'jetë një seancë mbyllur kjo, apo edhe gazetarët janë të lejuar të ndjekin nga afër? Seanca ka nisur në orën 9:30, ashtu siç ishte parashikuar. Seanca të kësaj natyre për komunikimin e masave të sigurisë janë me dyert të mbyllur, aq më tepër kur është një çështje sensitive si kjo, e cila në fakt ka patur një ndalim të publikimit të akteve nga ana e gjykatës së shkallës së parë kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Megjithatë, informacionet kanë rrjedhur, janë informacione sensitive për rritjen së vërtetës, sepse ka shumë episode të tjera ndaj të cilave hetimi që do të vazhdojë nga ana e prokurisë posaçme, patjetër që mund të nxjerrë edhe persona të tjerë me përgjegjësi penale. Megjithatë, do të përpiqemi që të marrim një informacion më detajuar se kush do të jetë qëndrimi i katër personave që dalin sot para gjykatës, por edhe qëndrimi i personave të tjerë, të cilët për të cilët kanë një masë sigurie arrest me burg, për të cilët dyshohet se janë jashtë Shqipërisë, duke nisur nga Ervin Mata, Eralbi Breçani, Albert Prenga, Artan Sulejmani dhe Ismail Zeneli, se kush do të jetë qëndrimi i tyre dhe nëse këta shtetas kanë kontraktuar apo jo avokat mbrojtës për të mbrojtur interesat e tyre në këtë proces që ka nisur tashmë në Shqipëri. Faleminderit shumë, Eni.